Qendra Komunitare e Shëndetit Mendor. Çfarë është kjo qendër? Çfarë shërbimi ofron? Cili është roli i saj mbi të gjitha, cilat janë rezultatet e punës së kësaj qendre? Për të folur për të gjitha këto pikpyetjet tonat, do të jemi në studio e hapur me doktor John Preçi, në fakt neuropsikiatrin John Preçi. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat të ishit në studion ton. Faleminderit juve. Doktor, në fakt, edhe gjatë edicioneve të ndryshme informative në Star Plus, ne kemi qenë disa herë pranë zyrës tuaj në Qendrën Komunitare të Shëndetit Mendor, për të marrë kështu informacione në lidhje me problematikat të ndryshme neuropsikiatrike të shoqërisë, por edhe për punën që bëhet në këtë qendër. Gjithsesi, një studio do të ishte momenti apo mënyra më e mirë për të diskutuar se çfarë shërbimi ofron kjo qendër. Qendra e komunitare e shëndetit mendor është pjesa thelbësore e shërbimit komunitar psikiatrisë. Është një koncept i ri që presupozon ofrimin e shërbimeve për njerëzit me probleme të shëndetit mendor në komunitet. Pra, problemin ta ofrosh aty ku është personi dhe jo të presish që të vijë në spital, siç ka qenë shërbimi tradicional. Dhe ky është një shërbim i ngritur mbi baza bashkohore, ligjore, edhe që fillon pas ngritjes ose pas daljes së ligjit të ri të shëndetit mendor. Dhe mbi bazën e kësaj janë kriju qendrat komunitare si ekipe multidisiplinare të përbërë nga disa figura profesionale, ku në qendër të këtyre figurave është mjeku-psikiatër dhe psikologu, punojësi social dhe infermieri i psikiatrisë. Përveç këtyre që janë figura qendrore, qendrat e mëdha që kanë ekipe më të zgjeruara kanë dhe persona të tjerë që quhen terapist okupacional, terapist arti. Janë disa figura profesionale që bëjnë të mundur nxitjen dhe zhvillimin e shprehjeve të humbura nga patologjia kronike të smurve mendor në ndërvite. Dhe më thanë, gjitja e aftësis për të vetë shërbyrë, për të kryuar diçka, për të kryuar një produkt i cili më t'i vleshën për vete dhe për shëqërin. Po ashtu, më nxitë prirje të tyre të venitura nga smundja, një prirje pikture, një prirje muzike, një prirje... Dhe kjo pra është një qendër që e ka njësë ose fillimin e saj e ka në vitin 2010 dhe që atëherë vazhdojnë e ofron shërbime të specializuara multidisciplinare për kryesisht për rrethin e Shkodrës ose për qytetin e Shkodrës, më me thëmë. Po, nga viti 2010 janë me prafërsi rreth 5 vite e pak më shumë që ofron shërbim. Në të vërtet, sa persona flasin në shifra konkrete, por sa eficiente dhe sa persona kanë marrë shërbim nga kjo qendër? Qendra ka arritur ta përmirësoj performancën e saj nga viti në vit, dhe vetëm statistikat e vitit të kaluar kanë qenë të tilla që ka marrë një shërbim apo disa shërbime në qendër një numër shumë i madhë personash, që e kalojnë 10.000. Ndërsa, si vjetë, pra deri tani, nga janari, deri tani, numri i personat të regjistruar, pra që është ofru një shërbim në qendrën tonë komunitare, e ka kaluar 6.500. Pra ka mundësi që të ka një rritje progresive të personave që ofrohen të këne dhe që mojnë një shërbim të këne. Kjo nuk do të thotë se ka një rritje progresive të frikshme, të patologjive me cilën ne merna, por qendra jonë ka përmirësu performancën dhe numri njerëzve që kanë nevoj, ka ardhë një rritje në shërbimin tonë. Natërisht, duke bë fushata promovuese edhe duke luftu stigmen, sepse shërbimet psikiatrike... Stigma të është problemi më i madhë. Kanë stigmen, e cila është problemi më i madhë që i lenë personat me... që kanë nevojë për ne, largë nesh. Dhe që kërkojnë ndihmë aty ku nuk duhet. Edhe që ndoshta vonojnë në kurimin e tyre, në kapet në fazat e hershme. Sa më vonë të vije personi, ai kalon në fazat të tjera
në faza kronicizimi apo në faza ku shumë veti, shumë cilësi individuale kanë humbë, janë dobësu. Dhe ne na Po. del pastaj shumë punë për të bërë që përveç mjekimit, përveç trajtimit të tij me psikolog, na del për të mbuluar shumë nevoja sociale të tij, sepse bëhet i person shumë i paaft për të funksionuar edhe në familje, në shoqëri dhe në fëmijësi. Sepse çdo person është në fëmijësi, me një familje, me një person tjetër, dhe që krijojnë probleme. Pra, personi konsumon gjithnjë më tepër shërbime shtesë sa më vonë të hyjë në trajtim. Në fakt, ju përmendët disa lloje të shërbimeve të specializuara, po konkretisht me çfarë specialistë të shpunoni në stafin tuaj? Aktualisht, stafi im përbëhet nga unë si mjek, psikiatër, që mulloj e fushën e diagnostikimit dhe të trajtimit medikamentoz. Kam dy psikolog, dy punojë social dhe 6 infermier të me arsim të lartë dhe të trajnuar. Përveç se kanë punuar në shërbimin e psikiatrisë edhe në ku ka qenë me shtetër, janë trajnuar çdo vit në programe specifike nga ekspertë të organizatës botërore të shëndetësisë, të ministrisë shëndetësisë apo të shoqatave ndryshme ndërkombëtare me përvojë në këtë fushë. E kuptueshme. Doktor, jam e bindur se shumë nga teleshikuesit e Star Plus do të ishin të interesuar se cili është aktiviteti juaj i përditshëm, konkretisht. Puna jonë ka një orar 12 orësh, nga ora 8 e në mëngjesit dhe në 8 e darkes me 2 turne. Unë punoj turni parë nga ora 8 dhe në orën 4. Kjo, po këshu me këtë orar, por në pjesën më madhe e stafit. Dersa pas ditën le gjithmonë dy persona, zakonisht i kombinoj me dy profesione, jo të njëjtit profesion, ta zam një infermier, një psikolog ose një Po që të infermier ofron shërbime të dhe ndryshme. një punojës Po. social. Ashtu. Aty pastaj aktivitetet që zhvillohen janë të tilla, pra që nga vizita mjekësore, stabilizim i mjekimit, këshillime psikologjike tek psikologu, këshillime sociale për probleme sociale, ndërhyrje infermierore. Do të thënë, kemi disa mënyra trajtimi ku personat thirren në shtëpia ata që mund vinë dhe marrin trajtimin infermier aty. Plus që bëhet dhe aktivitete. Aktivitetet janë të programuara dhe që përfshijnë 100 ditore ku mundet edhe me gatu diçka, një kafe, një çaj, një mbështirë. Bën kurse vizatimi, pikture, e jenë muzike, janë ofru edhe operator privat, që në kam dhënë ndimin e nevojshme dhe eksperiencën e tyre, dhe ka bërë që këta persona që kanë patologji të shëndetit mendor të ndihen mirë. Përveç kësaj harrova të them edhe diçka tjetër që e qendra komunitare është pjesë e shërbimit psikiatrisë komunitare, por që ne kemi edhe një pjesë të rëndësishme të shërbimit që e mbulojmë dhe që janë katër shtëpitë mbështetura psikiatrike. Katër shtëpitë mbështetura janë katër rezidenca në territorin e spitalit, edhe që kanë një kapacitet prej 52 shtretësh, Se cila prej tyre? jo të Të gjitha gjitha së bashku, bashku. dhe që aktualisht sot janë 49 persona, të cilet kanë shumica tyre kanë pothuajse gjithë jetën në psikiatri. Dhe kuptohet, këta persona kanë pësu fenomenin e degradimit psikik, emocional, dhe kanë nevoj, përveç trajtimit, kanë nevoj për programet të veçanta, graduale, për me nxitë ato shprehit e humbura, me i bë që të funksionojnë, dhe fatmirësisht të zdat janë shumë pozitive, ku shumica tyre sot arrinë, përdorin mirë të ardhët personale, dinë përdorin bankomati me marrë të ardhët që kanë të depozituar në bankë, din të shkojnë ke miku i familjes me të heqë mjekimin, aktivizohen, i qojmë në aktivitete, në shëtitje, në ekskursione, në aktivitete sportive, pra bëhet është një punë shumë intensive që banë stafi. Sa për sqarim, shërbimi që merret pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor është gjithçka falas? Pa tjetër që është falas, gjithka. Bilis, jemi shumë të lecu nga disa masa, shumë strikte që i ka
i ka institucionet që kërkojnë referenca të fikse me dokumenta me gjëra shumë. Ne na kanë lehtësuar shumë nga disa procedura burokratike Pjesa rekomandimeve këto për ndoshta. shkak se i smuri në të gjithë shërbimet e tjera, përveç psikiatrisë, i smuri nuk merr dot një shërbim falas nëse nuk ka dokumentacionin përkatës. Ai merr një shërbim të paguajshëm me mandat në sekretarshëm. Nëse ne na është kriju mundësia që çfarëdo lloj shërbimi me ne kemi luftuar që të gjithë personat që kanë nevojë të vinë tek ne me sa më shumë dokumentacion që të lidhen nga mjeku i familjes se deri tek ne të vjen në mënyrë shumë shumë zyrtare, por edhe rastet e tjera ne ofrojmë shërbimin falas. Ndërkohë, doktor, kjo qendër funksionon prej vitesh. Nga ana tjetër ju flisni për një numër të konsiderueshëm të personave që kanë përfituar shërbim. Do doja nga ju të dija se duke parë dhe specializimin e fushës tuaj, sa optimist jeni për rezultatet e punës së deri tanishme që bëhet në këtë qendër? Do të thashë një pyetje disi. Jo, domethënë rezultatin e punës un mund ta argumentoj në dy me dy kështu tregues shumë signifikativ. E para, rritja progresive e numrit personave që vinë marrin shërbim, do thotë që personat ekzistojnë, janë komunitet dhe e njohin këtë strukturë të specializuar, e pranojnë ndihmën e tyre dhe e marrin. Pjesa tjetër, puna jonë varet sa të aftë jemi ne që të mos të qojmë të smurë në spital. Në qëse puna jonë arrin e përballon gjithë problematikët e tyre, recidivat e smurënit, rikëthimet e krizave, me ndërhyrje në shpi apo në qender, në arrim e përbalojmë krizën dhe smuri i shpëton shtemi në spital. Dhe ne jemi këshu në pozitë në spital, ne pagurëm me falimentu spitalin, me lënë bosh. Dhe kjo, unë të them me shumë kënaqësi që para 10 vitesh spitali ka pas 90 krevat, shtetër për të shërbyr gjithë rajonit Veriut, sot ka vetëm 35 dhe asnjëherë nuk mbushet. Sot mundet me kenë 20, 22, 25 raste që marrin shërbime, rrinë aty për një periudhë 2-3 javore, stabilizohen dhe ikin. Dhe shumica atyre rasteve që janë të shtruar nuk janë nga zona jonë e veprimit, zona jonë e mbulimit. Janë nga zona ku strukturat të ngjashme me ne nuk ekzistojnë. Për si të gjitha rrethet e tjera. Ne jemi, ndoshta me fat, që jemi një rreth me strukturat të kompletuara në këndërdim. E kuptoshme. Ndërkohë, doktor, gjatë punës tuaj pikërisht në këtë qendër, para pak ditësh ju keni pasur edhe një incident, po e quaj unë. Do doja të mos prononcohesha tepër unë, do doja një shpjegim nga ju, ndoshta jo shumë në detaje, gjithsesi jam e bindur se do interesonte edhe publikut për aq kohë sa ka ndodhur gjatë kohës së shërbimit mjekësor. Shërbimi jonë është shërbim shumë specifik. Bëhet fjalë për një shërbim që i ofrohet një pacienti apo klienti me çrregullime nga më të ndryshmet psikiatrike. Normalisht niveli i shqetësimeve është shumë i ndryshëm, ke njerëz të ndryshëm që na vijnë aty për të marrë shërbime dhe është dukuri e zakonshme që në shërbimin tonë me pas të smurë që janë pak agresiv pa vetdije për shkak të gjendjes dhe kjo pa vetdije i jep edhe një ndjesi të tillë që humbin kontrollin e impulseve. Humbin kontrollin e impulseve mbi sjelljen e tyre dhe gjëja më vogël mund t'i agjitoje për të bërë agresiv, destruktiv dhe me trajtimin që jemi mësuar tani, jemi informuar, jemi në vite tani me eksperiencë, jo vetëm unë, por gjithë stafi im, ne dim t'i trajtojmë, t'i qetësojmë, të ulim tensionin dhe t'i nxjerrim shumë të kënaqur nga institucioni jonë. Kështu që nuk përbën në një lajmë në qëse i smuri agjitohet në shpi, në rrugë, apo në ambjendet specifike, psikiatrike. Sepse, ku dhe që tjetë, ekipi im ndërhyn dhe qetëson gjenin, neutralizon agresivitetin, trajton smurin dhe gjithka
shkon drejt një eliminohet pasi problem. Ka raste kur personi është shumë i vështirë për të menaxhuar dhe përse i ndërhyrjen tonë, por kërkojmë edhe ndërhyrjen nga herë të policisë që s'mund të shoqërohet në spital sepse është i dhunshëm dhe është i vështirë për të dominuar nga ne, sepse nuk kemi trupa që jemi përgatitur për forcë fizike. E, rasti i fundit ka kënë një rast i tillë nga rreth e Kuksit, ku kam një shërbim si gjithë të tjerët, por harrova një detaj tjetër që shërbimi jonë psikiatri duke qenë i vetmi në veri me një ekip të kompletuar mjekës psikiatër dhe ekip multidisciplinar, na është ngarku nga ministria që të mbulojmë fushën e ekspertizës psikiatrike në drejtim të diagnozës, në drejtim të mjekimit dhe në drejtim të vlerësimit të aftësive të humbura. Dhe mbi bazën e këtyre kompetencave që na jep ne profesioni dhe ligji, ne japim rekomandime përkatëse pranë rrethëve dhe komisioneve të rrethëve që i smuri të trajtohet sipas kësaj apo sa norme ligjore, qoftë ndërtim të pensioneve invaliditetit, qoftë nëpërmjet pagesat pa aftësisë apo takime të tjera që rrjedhin prej këtyre. Po, më qartë për publikun, janë komisionet e kempeve? Jo, nuk është kjo. Jo, ne thjesht jemi një komision profesional. Ideja është për përfituar kemp, pra një komision profesional që vlerësojmë gjendjen e pacientit, diagnozën dhe shkallën e humbjes së aftësisë. Pastaj ja rekomendojmë komisionit rrethave, që janë komisionet e kemp CAPS në përrrethe, për të rakorduar me te, për të bërë veprimet e tjera ligjore që i smuhet marrja të gjitha kanë pas ligjit. Po, kuptuashmë. Ashtu. Rasti, ne kemi lënë një ditë në javë për të marrë me këtë punë, sepse numri i rasteve që kanë nevojë është shumë i madh, jo vetëm për se është shumë i madh se numri i rasteve të reja, por ne po riekspertojmë gjitha rastet ekzistuese, për shkak të anomalive që kanë patur në dosjet e tyre personale si invalid. Shkelje nga më të banalet, për shkak të mungesës shërbime specializuara, dokumentacioni i tyre është i mangët. Atëherë, vitet e fundit është marrë shumë seriozisht kjo situatë, sepse janë bërë dhe abuzime me këto, atëherë janë kriju në për qarqe apo në pak qena ekzistojnë në Shqipëri si e jona, që të fillohet si një rivlerësim i situatës nga e para. Dhe kjo ka bërë që njetë nga kona i jashtë një shumë. Një qenër e ngritur me një ekip vetëm për Shkodrën, të mulloj gjithë verion, kjo është shumë e vështirë ta mendosh, paleta ta realizosh. Kështu që në një ditë një javë, në vinë të gjithë smurët nga këto rrethe që i rekomendojnë ekipet e komisioneve të caktimit aftësisë në punë, ose kempet që tash është term pak si i rëndom përdoret. Flasë që tjeti qartë për publikun, pas jo konceptet specifike të fushës, por... Pra, ne sot ne jemi ngarku shumë për shkak të këti problemi që ka ndodhë. Dhe rasti i fundit, ka qenë thjesht një rasti gjithë të tjera, ka marshimin për katës, po kemi pas një agjitim të një smuri që mund ndodhi gjithë ditë në punën tonë. Edhe përshka këse agjitimi ka qenë i asaj shkallë që ne se kemi dominu, ka qenë një orar, jashtë orarit punës, dhe stafi ka qenë i cungu, kam pas në qendër vetëm një infermier dhe një psikologe, dhe unë. Konfrontimi ka shkudri aty sa ata kanë marrë me na fy materiale, me na gjujte, me na asylmu. Kemi tentu ta neutralizojmë, s'kemi mund, kemi thirë njëmë në policisë. Pra ju keni njoftuar policinë? Po, dhe në fillim kam thirë një roje, që është roje poliklinikës me uniformë polici, nga këto rojët private, pastaj është njoftu policia, policia ka ardhë shumë shpet, por në vend që të vite një polisa, tre polisa, një ekip që është në teren, ka ardhë një grupë, shumë i madhë, me forca speciale, me antiplumë, me këshu, nështë a ishën në aksion e si, për janë këthy, nuk e di se si, por ka është kryu një situatë, si ku aty përbëhet një pohedhët nërë një godinë. Edhe, mas konsultimet të tyre, jo me ne, po me veti, ta kanë shëqut gjithë dhe. Edhe stafin të e edhe ju?
unë infermieri, jo psikologja, dhe dy të pranishmit, ku ishte një ishte pacient dhe tjetër ishte në rolin e familjare, shoqërues dy. Pas konsultimit në polici, është vendos të ndalohet mjeku për arsye që unë edhe sot të kësaj dite nuk e di, dhe e formulu një akuzë mbi bazën një dëshmie të familjarit për korrupsion, se gjoja ne i kemi kërku rëshvet në shkëmbim të shërbimit që marrin. Ashtu? Edhe gjithë ka pas të ka rrjedh, si s'ka rrjedh. Ju keni qëndruar për rreth 3 ditë. Kam ishë 72 orë në qirit e paraburgimit. Edhe pas taj... Keni dalë para gjykatës? Para gjykatës, është pra qështë e ka shku në gjykatë dhe për mund asë një loj prove, është lësu gjithë ka e paliqme, si ndalimi edhe si vazhdimi më teshim i procedimit penal. Kjo është një ngjarje që mund të, ma shumë mund, unë kuptoj që mund kemi një loj keqkuptimi më disë institucioneve, edhe që bëhet viktim një person që puna jonë, që punojmë 9 ditë për ti ofru shërbime mjaft specifike komunitetit, por që ka sjell një situatë shumë dëshpruese për ne, është një situatë që na bën etnina shumë tension, sepse ne kemi përballë një pacient, një person me një farë rrezikshmërie për nështë edhe për jetën tonë, edhe për shoqërinë, edhe për ne. Aq më tepër që në vend që ne të kemi mendjen me ofru maksimalisht shërbimet që ka nevojë, ne ndjenë në ndryshni, sepse dikush na vëzhgon, dikush na survejon, dikush na përgjon se si flasim me personin. Ndërkohë që personi ne të dhënat e bisedës janë shumë konfidenciale. Ne nuk na lejohet të nxjerrim as emra, as një lloj të dhënave mbi identitetin dhe mbi problematikat që ka çdo person që kërkon ndihmë tek ne. Pra kemi një lloj statusi shumë të veçantë për cilin njerëzit do ta dinë çdo njeri. Nëse vetë personi vetë mund vjet kërkoje të dhënat e tij, edhe asnjë person tjetër qoftë edhe i familjes, që ne nuk merr të dhëna që dëmtojnë konfidencialitetin dhe atë anonimatin e personit që kërkon ndihmë. Pra ne duke qenë një institucion, një shërbim që me karakteristika dhe me funksione pak specifike, na bën ne të jemi në kjo situatë, të jemi në një gjendje terrori psikologjik të ndajtën, nuk e mohoj. Kjo të thotë se ju keni vështirësi të ushtroni detyrën tuaj? Pa tjetër, çdo person që vjen, mu me duke si ku ka ardhi me një tendencë pra gjykimi, apo i shtyrë nga dikush, dhe të ndjena në çdo moment provoku. Kjo është problemi dhe kjo nuk e dje dëmëtën shumë cilësine për unës tonë dhe rezultatin. Doktora, mund të themi se mjekën përgjithsi, për njësër edhe nga eksperienca juaj personale, nuk kanë mbështetjen e duhur të institucioneve tjera shtetërore për të ushtruar lirisht pa probleme profesionin e tyre? Ekziston një, në shkriuri një situate pa kanëshme për përgjithsi për institucionet shëndësore, për cilësin e dopt shërbime që ofrohen, dhe për atë që quhet korrupsioni në bluzët e bardha, dhe në fakt korrupsioni nuk është e bluza e bardha që është kontakt me pacientin, korrupsioni është nivele shumë më të larta. Por, për shkak se publiku bluzën e bardhë stigmatizon si përfaqësuesin më tipike të sistemit, atëherë gjithë shigjetat, gjithë mangësitë që ka sistemi shëndetësor në jetën tonë, i etiketohen një personin që ka bluzën e bardhë dhe që ka një kontakt direkt me personin që vuren nga një problemi të caktuar. Dhe kjo na bën ne të ndjena midis palëve paragjykuese. Nga janë organe shtetërore dhe nga e tjetër publiku. Dhe që në fakt nuk e din që nuk është korrupsioni ke personi që ofron ndihmën direkte, por shumë më lartë për cilën është detyra e qeverive të luftojnë permanente. E kuptueshme. Ndërkohë, doktor, çështja është mbyllur, nuk është apeluar, si ka vijuar? Prokuria s'ka patur asnjë argument për të apelu, gjithçka është mbyllur në sallën e gjyqit dhe gjithçka ka rikthyer në jetës normale, por pasojat psikologjike vazhdojnë të mbeten. Dhe njeriu humb ndjesinë e sigurisë dhe ndjesinë e pavarësisë në punë e vetë dhe
nuk di nëse një situatë ngjashme të kërkoj ndihmë apo mos Mos kërkoj ndihmë, provoj se ndim. kërkon ndihmë dhe bëhesh vetë viktimë e veprimeve paraqitëse të institucioneve legjislatuese. Por çështja nuk ka vjuar më të ndoshta për një dëshmi të rrem nga ana e personave për korrupsion aktiv nga ana e personave, nuk ka vjuar diçka më tej? Prokuroria nuk e ka pa të nevojshme që të akuzoj palën paditse, pavarësisht se ajo s'ka qenë palë paditse, ka qenë thjesht palë përfshirë në një konflikt, dhe është trajtuar si palë paditse, edhe në palë paditur. Ashtu. Por ndoshta me kalimin e kohës do ta mendoj edhe problemin e Nëse ka pasur një dëshmi për korrupsion pasiv nga ana juaj dhe gjykata del në përfundimin se nuk ka pasur korrupsion pasiv, a nuk ka një dëshmi të rrem në këtë mes, nuk është diskutuar një pjesë e tillë? Unë mendoj që do ta bisedojmë me avokatë, me ashtu për shkak të që të zbardhet tërësisht edhe pjesa morale e problemit, jo vetëm pjesa ligjore është mbaruar, është zgjidhur. Kjo është pjesa më e rëndësishme, imazhi i një mjeku dhe lehtësia për të ushtruar mendjen e tij. Nuk e di, domethënë një figurë profesionale, jo si emër i përveçëm, po një figurë profesionale të jetë kaq e stigmatizuar, kaq e paraqitur dhe kaq e goditur, nuk e di, por e bën përgjithësi, domethënë institucionet mjekësore shumë të brishta dhe shumë të friksuara për të ofruar ndihmën që duhet. Ne, thash, jemi një institucion që kemi një aktivitet pak specifik nga shërbimet tjera. Ne ndërhyjmë aty ku është pacienti. Ne, edhe nëse një person në rrugë manifeston një sjellje shumë të qërganizuar dhe që bjen sy se ndjenjat mendore është e dëmtuar, ne ndërhyjmë në çdo moment. Atëherë, nëse personi, domethënë organet shtetërore, ne na privojnë nga kjo lloj e drejta jonë profesionale, me qëllim që duke ndërhyrë në një rast të tillë, ndihmojnë komunitetin për mos marr atë imazhin e keq që krijon një smuaj të tillë në hapësira publike. Atëherë ne nëse do të kemi një situatë të tillë, kaq të qenit në nënveshgim të vazhdueshëm, sikur ne i bëjmë veprime të rënda korruptive apo shkelim drejtat themelore të njeriu apo dhunojmë pacient apo ashtu, atëherë ne na lëmë pasiv. E pasivi s'bën gjë tjetër veç e kthehesh në atë psikiatrinë tradicionale ku e pret smuaj kur të vinë aty dhe pastaj thjesht në nënshkruan një RC dhe më pas na heq ne të drejtën për me qenë aktiv dhe me neutralizu problemin aty ku është. Duke shpresuar që t'i lëm pas këto eksperiencat e hidhura, do doja nga ju një lloj mesazhi ndoshta për publikun në lidhje me stigmën që përmendëm pak më përpara për punën tuaj. Ti drejtohen qendrës tuaj, pra në këtë kënd vështrim një lloj mesazhi. Ky emision dhe emisionet e tjera që kemi dhënë i shërben destigmatizimit të shoqërisë ndaj psikiatrisë në tërësi. Dhe ky problem tash ka arritur nga viti në vit duke u ulur si ndikim që ka psikiatria si një lloj fushë e veçantë, për cilë njerëzit rrinë larg. Por ne kemi vazhduar fushatë promocionuese me flet palosje, me u kemi thënë çfarë shërbimesh ofrojmë dhe që këto janë provu për shkak edhe për atë një statistika që janë gjithinë në rritje të regon që komuniteti e ka mirë prit dhe ka vlesu strukturën e ngritur dhe punën tonë, por ky misioni shërben edhe në atë aspekt ku edhe ai që nuk e din, ta dije që psikiatria në komunitet është një shërbim i ri që i ofrohet çdo familje aty ku është. Dhe kjo e bën shumë të lehtë trajtimin e këtyre patologjive që kanë shumë rëndësi në jo vetëm për individin, por edhe për familje dhe për shoqërinë. Prandaj ne vazhdojmë punojmë me përkushtim një staf i specializuar që tani e mbulon gjithë nevojat psikologjike dhe psikiatrike të popullatës që ka nevojë. E kuptueshme. Doktor, unë ju falenderoj shumë për praninë tuaj në studion ton dhe ju uroj shumë suksese e lehtësi mbi të gjitha në punën tuaj të përditshme. Faleminderit juve.
Shikues të Star Plus, kemi qënë me Dr. John Preaching, kemi folur për qëndrën komunitare të shëndetit mendore, mbi të gjitha për heqin e kse stigme cila egziston në shoqëri për t'ju drejtuar një psikiatri. Drejtohuni psikiatrit për të marrë kurim në kohë. Ju falenderojmë që në ndoqët bashkë, mirë papshim.